ose vrasje të tilla, pra të cilësuara edhe mizore, sa trajtohen me seriozitet dhe me prioritet nga gjykatat e vendit? Shikoni, sa i përket trajtimit e rastit, unë konsideroj që rasti është trajtuar, është marrë me seriozitet nga se ka pasur një presion shumë të madhë nga shoqëria civile, nga mediat, nga familjarët, cilët kanë insistuar dhe kanë kërkuar drejtësi për rastin fjalë. Kanë kërkuar drejtësi që të zbardhet rasti. Dhe kjo është e pjesa e epilogu është shumë dëshpërullt për shkak se gjykatat realisht kanë sistemi drejtësisë. Tashti, s'mund t'ja ve fajn gjykatave, unë e thashë dhe ma eret, gjykata administron me provat dhe argumentet dhe kontrargumentet. Këtu në rastin konkret, është ka dështuar ai halku, zinxhiri i ndjekjes, organi i ndjekjes, mbledhjes provave. Vetëm për shikuesit e Kanal 10-it, sepse në drejtësi vlen një parim. Se cili është i papajshëm deri në një akgjykim të formës të prema ose deri nuk vërtetohet e kundërta. Në rastin konkret, prokuria, politia, gjithë sistemi nuk kanë arritur që ta argumentojnë që i akuzuari ka kryer veprën penale. Dhe tashi, këtu mund të flasim, mund të dhajmë interpretime të ndryshme, prikëm vështrimeve të ndryshme. Mirë po, kemë kështu, gjykatat e rregullta ka pakun, ose epilogun përfundimtar, e ka dhënë, sa i përket kësaj çështjes, e ka dhënë gjykata supreme e Kosovës. Dhe mbi bazën e kësaj, atëherë gjithçka përfundon. Nga ana tjetër, ne duhet të insistojmë, si shoqëri civile, si qytetare, qoftë edhe ju si media, që të mos ngelet me kaq, të mos përfundojmë me kaq, sepse duhet të insistohet që të vihet drejtësia në vend, të gjendet personi, nëse personi tashme i liruar nga akuza nuk e ka kryer atë vepër penale, të gjendet domosdo personi i cili e ka kryer akuzën, e ka kryer veprën e rënë penale, vepër e cila vërtet ka dhënë një një njollë të zezë shoqërisë tonë, mënyrën se si ne veprojmë, mënyrën se si ne jetojmë. Aq më tepër, ky epilog e ka dhënë edhe atë njollën në zezë të funksionimit të sistemit të drejtësisë. Realisht, familjarët e të ndjerjes e kuptoj që janë shumë të dëshpëruar, edhe unë jam i dëshpëruar me këtë epilog, sepse thonë të drejtën nuk e kam, personalisht nuk e kam pritur këtë epilog, që i gjithë procesi... Zotrin Drejcaj, tashmë e kemi në lidhje të drejtë për drejtë dhe shkëlqim Drejcaj, shkëlqim Pajazitaj, më falni, vëllai Donjeta Pajazitaj. Zotri Pajazitaj, falni.